Çështja në vlerësimin tim, s'ka natyrë normal. Çështja në vlerësimin tim qendror për tezën e zotit Basha, çështja është më e thjeshtë se kaq. Pra çfarë ka ndodhur? Pra fabula është e thjeshtë. Edi Rama me paratë e korrupsionit, pra me paratë që duhet të shkonin për rritjen e rrogave, pensioneve, shërbime publike e tjera. Me taksat e shqiptare. Me taksat e shqiptare, pra, shkurt, ka paguar trafikun e influencës në Amerikë për të mbajtur në mënyrë mafioze pushtetin dhe për të dëmtuar opozitën e Shqipërisë. Sepse me të drejtë pyetja që ngrihet është çfarë interesi ka personi pra Groneza të paguante parë nga xhepi për të dëmtuar opozitën shqiptare? Zero interes. Jo, I vetmi person i interesuar në gjithë këtë çështje dhe jo më kot është përfshirë Edi Rama, pra nga 70 provat e bëra publike 14 flasin për Edi Ramën. Edi Rama ka qenë i interesuar direkt për të dëmtuar opozitën në Shqipëri, dhe këtë e thot dhe akt akuza, sepse faktit që dëshmitari paguan për të qenë dëshmitar, pra personia ka paguar pare për të qenë dëshmitar, informacionet, si kundur e thot dhe akt akuza, i ka marrë direkt nga zyra e Edi Ramës. Pra, ato janë parat e korrupsionit që Edi Rama në përmjet Agronezës i ka dhënë McGonigal për të stisur një hetim në Shqipëri kundër opozitës. Në vlerësimin tim, do më thënë, stisur ky hetim kundër opozitës. Ka lënë për te zotit Basha kjo çështje. Pra, kjo është një çështje e cila zoti Murizi hodhi një tezë interesante, sepse e çoi edhe më shumë të njëjtën gjë ka bërë edhe zoti Meta, i cili ka deklaruar që mbase është paguar edhe për ta shpallur. Jo, tre çështje. Ka pasur një kërkesë, një ndërhyrje për ta shpallur edhe zotin Meta. Në mënyrë ashtohat me lufta opozitës në Francë, është për gjithë ata që drejtojnë opozitën. E specifikoi në mënyrë. Po ndaj edhe zotin Basha, po për të gjithë. Për të gjithë, për të gjithë. Ai ka godit opozitën shqiptare. Zoti Meta e specifikoi në mënyrë më konkrete këtë. Pra ka lobuar tha Meta për shpalljen time në Brata. Domethënë ka pasur tre porosit e para madje, që i ka dhënë Edi Rama me Gonin, kanë qenë kundër presidentit Meta. Dhe thotë që është taku. Dhe kjo është edhe më rëndë, sepse zoti Meta në periudhë ka qenë detyrë president i Republikës së Shqipërisë. Pra më nuk thotë Edi Blushi. Nuk ka qenë kryetar partie, po ka qenë numri 1 i shtetit. Prandaj unë i bashkohem analizës së zotit Murizi, cili me të drejtë thotë që hetimi është stisur për të dëmtuar opozitën, pa jo për të dëmtuar zotin Basha, i cili qartësisht ka qenë aleancë me Edi Ramën, dhe këtë nuk ka besojë shqiptar. Zoti Deda, mund